kodën e pavarësisë së Kosovës, një herë po ashtu edhe 15 vjetorin të flamurit të sepse është kërkesë e komunitetit që duhet punohet në këtë drejtim dhe ne si lider të komunitetit në Kosovë, por duke respektuar dallimet gjyqësore dhe kulturore të komuniteteve. Të gjithë ju qeni prezant këtu, zonja dhe zotri. Sot, në këtë ditë të veçantë, jemi mbledhë që të nderuar, fjallën e ka zotri Danush Ademi. Kosova, para disa viteve, i kanë shqit prurat, i kanë shqit shtepit, dhe sot, kur përna së kthejë në Kosovë, po na kryojnë shumë të lashe, sepse nuk kemi mundësi. Falemderit qëmë, përshë shumë bashkë, falemderit qëmë. Falemderit qëmë. Njerit, edhe zonja Sanella, në emër të gjithë në skolë të gjithëve. Komuniteti Ashkali e shënon ditën e flamurit. Një fest kjo e njohur edhe si dita kombëtare e Ashkalive, po që në Kosovë ka fillu që nëhet që 15 vite. Ashkalit e kanë historinë e vetë dhe simbolin kombëtar, flasin gjuhën Shqipe dhe kanë dokë dhe traditat njëta me popullin Shqiptar. Komiteti Ashkali, pas lufte, ka rritë me qenë aktiv në jetën politike e shoqërore të Kosovës. Ky komunitet është pjesë e zhvillimit të Kosovës, shumë çka ka rritur, por edhe është mjaft për të bërë. Pra jemi së bashku sot, edhe unë ndihemi nderuar, si Kryeministri i Republikës Verit, të shpreh urimin e sinqert për ditën e flamurit, ditën kombëtare të Ashkalive, 15 shkurtin. Të falenderoj Komitetin Ashkali në Kosovë për një angazhim vërtet sinqert. Po do të punojmë ngushtë me deputetët e zgjedhur, me kolegët qeveri, me gjithë ju, pra që të përmirësojmë pozicionin e Ashkalive në banim, në shkollim, në punësim, e në plot tema që janë me rëndësi edhe në pjesëmarrjen në jetën institucionale. Prvo çestitam svim Ashkalijama i dan zastave i dan njihove zajednice ovde na Kosovu, sa željom da i ono što uvek negde govorimo kada smo u prilici da održavamo ovakve i slične konferencije, kada govorimo o nevećinskim zajednicama na Kosovu, sa željom kao i druge nevećinske zajednice na Kosovu danas još uvek uglavnom žive u teškim uslovima. I puno je posla pred svima nama koje treba da uradimo kako bi se život i Ashkalijske i drugih nevećinskih zajednica na Kosovu poboljšao. Ekonomija ne prepoznaje generalno bilo koju pripadnost čoveka i razvojem ekonomije svakako da ćemo biti u prilici da i život svakog građanina pa i pripadnika Ashkalijske zajednice poboljšamo. Ono što svakako mora da bude doprinos svakog pojedinca na Kosovu jeste da imamo međusobno poštovanje i uvažavanje, da se različitosti koje imamo koriste u pozitivnom smislu i da te različitosti koristimo. Ministrija Arsimit Shkencë dhe Teknologjisë është përkushtuar për krijimin e kushteve për arsim cilësor për të gjitha komunitetet në të gjitha nivellet arsimit në gjuhën e tyre amtare. Komuniteti Boshnjak, Turk, Rom, Ashkali dhe Egjiptian janë të integruar në sistemin arsimit të Kosovës. Mësimin e Kosovë zhvillohet në 4 gjuhë, gjuhë Shqipe, Serbe, Boshnjake dhe Turke, në të gjitha nivellet arsimit prej ati parashkollore deri në nivelin universitar. Komuniteti Ashkali ndjek mësimin e gjuhën Shqipe. Komunal të arsimit, me qëllim të ngritës e nivellit arsimor, nxënësve dhe komuniteteve përfshirë edhe komunitetin Ashkali, ofron lehtësime për regjistrimin në klasën e 10 në shkollat profesionale dhe gjimnaze, pavarësisht nga suksesi në shkollat fillore dhe rezultateve në tekstin kombëtar të arritshmërisë. Mashtë, ne bashkëpunim me ambasadën e Zvicrës, disa partnerë dhe UEQ, për vitin shkollor 2017-2018 kanë dhënë 507 bursa për nxënësit të shkollave të mesme të larta për komunitetin Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Mashtë gjithashtu ofron lehtësira dhe në arsim të lartë për të gjitha komunitetet dhe me qëllim të lehtësimit për regjistrim në universitetet publike, në vitin akademik 2016-2017 ka hartuar dhe miratuar dhe gjithashtu vazhdon të implementohet nga gjitha universitetet e Kosovës. Udhëzimi administrativ 09-2016
i cili parashe aplikim në masave afirmative dhe vendeve të rezervuara për registrim të kandidate nga komuniteti o shumit në institucion publike të arsimit të lartë. U thonë disa fjallë të mdoa nga Krye Ministri i Republikës Kosovar Amosh Haredini, i cili e rumbullaksej me një fjallë, të cërë deri me tani komuniteti o nashkali, o shpërkra në gjitha sferat politike, ekonomike, duke filluar nga çështja e sigurisë, deri me tani komuniteti Ashkali e ndin një lëvizje të lirë, sikur të gjithë qytetarët të Republikës Kosovës edhe ne. So i përket integrimit të komuniteteve tona, që ne përfasojnë komunitetin tonë Ashkali, gjatë kësaj qeveries, komuniteti bukur mirë është përfshirë në qeverinë e Republikës Kosovës dhe është duke i mbrojtë të drejtat e komunitetit tonë në çdo aspekt. Njëra nga brengat e tona është çështja e arsimit. Por, edhe pse më të e morëm shtetin e ndëgjumë zanës ministrin, të cërën e përshëndesimi, i cili ka morë pjesë nga komuniteti e Gjiptas për të begatuar këtë koferencë, e përshëndesimi me fjallë të mira që i tha dhe me këto kriterë të cërën i kanë përsaktu për komunitetet që komunitetet kanë të drejt të janë të barabartë edhe në regjistrime, sidomos në aspektin e lartë të edukimit.